Tre muaj larg nga mbajtja e zgjedhjeve lokale të 21 qershorit, Partia Socialiste ka hedhur për diskutim katër emra si kandidat për bashkinë e Tiranës. Gjatë një mbledhjeje të Asamblesë, socialistët janë njohur me emrat e mundshëm që kjo parti do të kandidojë në bashkinë më të madhe në vend. Deputeti Pandeli Majko ish kryeministër, deputeti Blendi Klosi njëherësh edhe sekretar organizativ dhe ministra e Arsimit Lindita Nikolla janë tre emrat e përzgjedhur nga Partia Socialiste. Kandidatura e katërt është ajo e Albana Dimitrit si pjesë e shoqërisë civile. Por Dimitri nuk është as pak e panjohur për Partinë Socialiste dhe leadershipin e saj, pasi ka mbajtur postin e nënkryetare së Bashkisë së Tiranës gjatë viteve të fundit të drejtimit nga Edi Rama. Burime nga Selia Roston se emrat e propozuar më pas do kalojnë për diskutim jo vetëm me strukturat më të larta vendimarrëse të partisë, por për to mësohet se do të ketë edhe një konsult me alatin kryesor LSI. Mbledhja e Asamblesë së Partisë Socialiste për degën e Tiranës është drejtuar nga kryeministri Rama, larg syve të medias dhe kanë marrë pjesë deputet socialistë të këtij qarku. Kryeministri ka theksuar nevojën e nisjes së punës organizative dhe kontakteve të përhershme me bazën dhe elektoratin socialist. Të njëjtat burime bëjnë me dije se kreu i PS-s është shprehur i bindur për një fitore të madhe të socialistëve dhe të koalicionit qeverisës në garën elektorale të qershorit. Burimet bëjnë me dije se Rama është shprehur për nevojën e takimeve konstante të deputetëve të Tiranës me zgjedhësit, jo vetëm ata që janë pikasur si mbështetës së PS-s, por edhe me zgjedhës të tjerë për të shpjeguar nevojën për ndryshim të drejtimit të administratorit të kryeqytetit.